Zëvendës ndimës sekretari shtetror Amerikan për Evropë dhe Eurazi, hojti, pas takimit me kreun e LSDM Zoran Zaev, për sëriti porosit e qarta të qeveris Amerikane për hetimin e informatave për korupcion dhe vepra tjera penale të pushtetit që dalin nga bisedat e përgjuara. Ji kërkojnë nga të gjitha palet e përfshira të silën me përgjëtsi dhe të gjinë mënyrën për dalin nga kriza, duke kryer paralelisht jetimet të pavarura dhe transparente të indikacioneve për shpërdërim të pushtetit. Si që dini ka shumë interes për skandalin e përgjimeve, shkëmbyem qëndrime rrethasaj qëfar duhet bërë. Si që në deklaratën e djeshme, besojmë shumë se është shumë e rëndësishme për të gjitha palët të silen me përgjëtësi, të tentojnë të gjenë mënyrë për daljen nga kriza. Qeveria duhet të adresoj për mbajtjën e përgjimeve, të krye jetime për indikacionet për shpërdërime dhe korupcion. Këto gjëra duhet pa tjetër të hulumtohen, deklaroj hojtjes dhe vendës sekretar shtetror për Evropë dhe Eurazi. Gjitha se ka përositur opozitën që të gjejnë mënyrën që betejen politike të zhvillojnë në institucionet e shtetit. Gjithashtu i shpjegova Zotri Zaevit se roli që duhet të luaj opozita në gjdo demokraci është roli demokratik të merë pjesë plotësish në institucione, përfshirë dhe kuvendin e inkurajova Zaevin të gjej kushte, të gjej mënyrën për këthimin e partisë të ti në kuvend, tha hoj ti zë vendës ndimë sekretar shtetror për Evropë dhe Eurazi. Funksionari lartë Amerikan theksoj së është e rëndësishme që Macedonia të ngelet në rrugën e integrimit në bashkimin Evropian dhe NATO dhe të gjitha palët të andihmojnë procesin integrues.